Nikur që nuk është i trajtum, i trajnuar për, për këto. Tani kemi rastin e një studentit të fakultetit të edukatës fizike dhe kemi të bëjmë një pacient ose një kandidat se është pacient me, me stabilitet më të madhë të shtyllës së kurrizit, që nuk ka ankesa. Për çka? Ka muskuj më të mëdhej, ka muskuj më të fort dhe mund të fshehet ndonjë subluksacion apo ndonjë problem i shtyllës. Si mund ta dim? Me një ekzaminim fizik, për shembull, te ky pacient kemi subluksacion të atlasit majtas. Çka do të thotë? Kjo do të thotë që ky pacient mund të ketë më shpesh dhimbje koke, lodhje, logështi, përgjumje, edhe që mundet më pritu për shembull në mëngjes më uzhgju, se kjo jap ndikon edhe në sistemin ose në homeostazën e brendshme të trupit. Pasi që këtu ofër ka lënë edhe nervi vagus, që është nerv shumë... E vështërsonë e qarkullimin e gjakut, po besoj. Te qarkullimi i gjakut ndikon, pasi që për mes unozës e parë, atlasit, ka lënë arteria vertebrale që furnizon trurin e vogël me gjak dhe disa struktura tjera. Kjo mund të shkaktoj njëkohësisht të disa pacient, edhe kokdhimbje, maramendje, tinglima në vesh, mjegullima të syve, pasi që qarkullimi i gjakut ose furnizimi i atyre strukturave vjen një pjesë e furnizimit vjen nga atlasi. Tani e manipulojmë atlasin, e stabilizojmë qafën, relaksohet pacienti edhe manipulimi veç ube. A jemi gjithmonë se zhmodohet një varë. Gjithmonë e manipulojmë edhe anën tjetër që të lirohet edhe ana tjetër. Perfekt. Faleminderit shumë kandidatëve vullnetar që ishin gatshëm. Kalojmë te kjo pjesa tjetër burim, po besoj që shikuesit veç po janë gati për të bërë ndonjë pyetje. Ne po vazhdojmë tutje si diagnostikohet dhimbja e shpinës. Kemi shumë raste që shpeshherë edhe nuk mund t'i dim shkaktarët. Dhimbjet e shpinës diagnostikohen fillimisht me një anamnezë. Pastaj në bazë të anamnezës ne bëjmë një ekzaminim fizikal klinik. Dhe pastaj na orienton klinika se me çka të vazhdojmë, analiza laboratorike apo radiologjike, ndonjë rentgen apo rezonancë magnetike, kretëm varet prej klinikës se çka ka na orienton klinika dhe simptomat e pacientit. Apo shpesh herë na duhet të ta referojmë pacientin në klinika të ortopedisë apo neurologjisë që të jetë që të marrim një diagnozë klinike më të saktë dhe të bëj ekzaminimet më të avancuara në qendra klinike. Regjia ma bëjnë ndije se kemi një shikues në lidhje. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Urnoni zonë, për shëndetje e për juve. Ju përshëndetje Faria nga Mitrovica. Nëse keni mund të zonin, t'jallë shonin në studio. E njëra emrin falni se nuk ju dëgjova zonë. Ju përshëndetje Faria, Faria nga Mitrovica. Po, urnoni zonja Faria. Disa me pytë e përshëndes mjekun. Dhe juve, personalisht, tishtë të lidhe me normal, me temën, edhe unë i kam bë analizat që me ka preferu reumatologu. Diagnoza jam është spondilosis cervikales et lumbalis. Dhe me thonë, kam marrë një terapi, vetëm një terapi me barna, mirë po këtë që e praktikon miku asë njerë se pas në se kam provua dhe se kam po, normal. Dishta me pytë mi, përkatsisht e kuptova gjitha ato që ka i spjegoj. Po, në basë diagnozës, letë me... Shka të preferon, po? Me vazhdo të të të? Spondilosis, cervikalis e të lumbar. A ki ndo një pytje shtes? Po, jo, jo. Faleminderit shumë, zonja Faria. Faleminderit që të juve. Tani spondiloza është sëmundje degenerative e arshtit që hinë në domenin e reumatologut. Është ka njëherë diagnoza që edhe abuzohet me të që vështuhet ka spondilozë, mirë po është diagnoza më shpesh që takohemi të pacientët. E kemi ndëgjuar shumë shpesh. Tani trajtimi spondilozës së pari bëhet nga reumatologu me një terapi medikamentoze dhe pa tjetër reumatologu e referon në fizioterapi dhe nëse referohet fizioterapi dhe kombinohet me kiropraktik, atëherë pacienti ka me harru që ka pas diçka që thirë spondilozë. Pse? Sepse me fizioterapi na kemi me rritë stabilitetin e muskujve të qafës në këtë rast, ose të belit të unozave lumbale, dhe
pa tjetër atje duhet me kon ndonje subluxacion, sepse ato ndodhin gjatë jetës, gjatë aktiviteteve tona të përditshme. Dhe kur të kombinojmë terapinë fizikale me kiropraktik, efekti është shumë i mirë. Çfarë ndodh me kiropraktik në këtë rast? Në këtë rast ne e lirojmë blokimin apo subluxacionin e unozës, që mund të ndodhë. Për shembull, me demonstru, kemi unozën, dy unoza, dhe ajo bën një rotacion. Ne rikthejmë në vend. Kjo me njëherë e stimulon sistemin nervor, që të qoj sinjolit e veta në sistemin muskular, apo dhe të liroj arterit vertebrale, në këtë rast të qafa. Dhe efektet janë shumë të mira dhe pacientit trajtohet